Hello, mirë më ngjes, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që e keni për herë të parë që keni klikuar videot e mia, ju falenderoj shumë. Erdi dhe haruja, të na prishi videon. Ha maru qa. Ajde, këtu. U lava, bëra dush, e nisa ditën pak më herët se zakonisht, nuk ka vajtur ora 9 dhe unë zakonisht e 9 qohem, prandaj jam shumë lumtur që u zgjova sot në orën 7 e gjysë, edhe pse ato filmi me videot ishte ora 8, se normal e sa të marim pak veten, të zgjohemi e gjitha. Isha herën e fundit tek jetmiri, mora këtë sorumin me vaj argani që është shumë i mirë, sepse nuk të jep atë vajisjen e flokëve, plus mama përdor gjithmonë, 2 vjet kam që i ke resht vetëm tek jetmiri dhe gjithmonë mama përdor këtë dhe më super pëlqen dhe i thash çfarë është ky produkti se më rri shumë mirë tek floku, ku mund ta gjej dhe po i bëja foto unë që ta iki ta ble. Më tha mama po përmes se shesun kishte plot tek raftet. Edhe e mora aty, se është vërtet shumë i mirë, dhe ju sugjeroj, nuk e din që ose e kanë përdorur, është për të gjitha llojet e flokëve, natyral ose të trajtuar kimikisht. E sugjeruar për të përdorur pas shampos. Hidraton, ushqen, mbron dhe restauron flokun duke krijuar një trajtim ekskluziv për flokë të bukur. Okay. Tani po e heq peshirin, po i thaj, po aplikoj pak shot dhe pas e po i thaj. Bëra pak organizimin e gjithë javës dhe jam shumë e lumtur që dhe javën e parë bëra dhe isha gjithë produktive, të paktën qëllimet që shkruajta tek agjenda, i realizova gati 90%, edhe 100% nuk është se punova aq fort për t'i realizuar dhe gjithashtu organizova dhe ditën e hënë, ditën e sotme. Nuk pas ka minuta në kartë. Se mendoni se iku viti dhe nuk ju duhet një agjendë, tani do t'ju jap një lajm shumë të mirë. Agjenda që unë zgjolla që në fillim është kjo agjenda. Në fakt zgjolla ato me lule, por kur doli botimi i dytë zgjolla këtë sepse më dha më shumë vibe për suksese, për gjëra të tilla, domethënë shumë e pastër dhe më pëlqen shumë ky shkrim i blu, është shumë paqësor. Dhe pastaj kjo është lidhja që unë bëj me agjendat, është tjetër gjë. Por dua që t'ju them vetëm një lajm që kjo është agjenda e fundit, të gjitha agjendat janë shitur, nuk kam asnjë model. Karta full dhe duhet të hedh materialet këtu tek laptopi. Tani sa po i fshiva disa filmime dhe të tjera t'i kalova në kompjuter, këtu kam edhe lotarinë amerikane. Gjithashtu duhet të ndryshoj edhe këtë, duhet t'i vëm diçka për më shumë motivim. Që jam po e kërkoj në Pinterest diçka të bukur. Dhe në qofë se vini re, diçka bosh këtu, kam hequr besoj se vjetre. Kam hequr të gjitha ato zbukurimet ato gjërat, se mendoj se duket më bukur dhe më pastër kështu pa ato. Gjithë kjo frigorifer. Jo se ato e shumtonin se ato kanë një pjesë shumë të bukur të gjithë kujtimeve të mia, por më pëlqen kjo stili kështu. Edhe besoj se shkon, është më mirë, më thonë edhe ju besi, si e duket. Hym pak në Pinterest edhe kërkojmë. Ja çfarë vura, nuk e di pse nuk më kap me cilësi shumë të mirë, po kur të vi tash do t'i them atij që qofse më bën me cilësi më të mirë se del pak si misa misa. Pa fund opsione në Pinterest për telefonin, për kompjuterin, çfarë të doni ju. Dhe unë tani do të çohem. Të telefoni kam bërë këtë, disa janë fotot të mia, disa i kam marrë nga Pinteresti. Dhe do iki që të bëj pak make-up. Edhe të dalim, sepse duhet të iki bëj pak pazar, edhe kam shkuar për disa gjëra të tjera tek agjenda që do t'i përmbushim sot. Ja,
tani, sa po u bëra gati, u vesha grotën grotë se është goxha ftohtë jashtë, kam veshur këtë perushin, që është shumë cute, gjinse të gjera nga fundi, edhe këtë çantën, mirë që do dalim për pazar, të mendoj se shkon shumë edhe me veshjen kështu. Sa cute! E frumzuar nga Pinterest. Ka ndarë shumë amot pelushat. Jam kërë fjala e 2024-s. Ose më dali mua nga do, unë nuk e di. Unë që përbëja si fashion e gjera kështu, e hoqa ka pelen se si shafale rahat. Nuk e di pëse më më ngushton shumë kokën dhe më njës timbja kokës. Vendosa dhe këtë çantën për të qënë luku më i kompletuar dhe në gjahë më bukur, plus edhe të rastën do e marrë, normalë, se e pas kam vendosu këtu poshtë, e janë kështu, të dalim tani, se jo përgjë po do në mbile të tregu, me ka shumë sa vanova unë, do shikojnë që ose gjej edhe në një lule, në një gjë, se kam shumë ko pa bler lule dhe më përqenë shumë për lupe lule vetës time, se jo përgjë po s'kujtojt njërit në bler lule. Marim edhe portofolin. Ky portofoli është bërë për të ndëruar, po kam gjithë rahat me këte, shumë i rahat shumë. Tek lecova kikim të këtë se e kam marrë. Marim edhe plerat. Këtu të lagja kam një me të përdorura dhe po hedhim një sy. Kjo e zeza që nga... Se më shapur këtu anash një që ka gjëra më 1600 lekë. Do heqenën që këmi e makqara, mëse mare do dhe ma mi që mërqa. Dhe dhe në shtëpit ju të regoj gjërat që bleva. Ajta të fruta perime dhe mora kishin zirë spinach, që ta bëjmë të zjerë me limon. Mora speca për t'i skuqër sot me gjiz, me ves, këto do ha. Pash Big Brother di edhe kishim bërë speca të skuqëra dhe thoshtë Romeo, që vjene era shtëpi dhe më ranë eksi mua. Që të bëjt? Ndërprerje video e sepse haruja hipi në tavolin. Mora mandarina, mora portokale, se ishin gotja lirë, edhe i gjej shmimin në dy fish më lirë, se në market janë shumë shtetë, marrësh portokale, mandarina, etj. Kam edhe çantat e tjera, ti hapim. Ka në dy markete të ndryshme, tu të lagja ju thashë më shapur dhe një me mapo e ka eme. Tu se kishtë shumë gjera, por dua që të organizoj pak frigoriferin, ose tek sirkari në qofë se më mbanë këto, që të vendos erësa të mështë më bëhen pisë, edhe më bukan shumë të mira, ishë 1600 lekë në qofë. Qofë se më hynë në punë, do i ke marë edhe të tjera, edhe këtu ka këtë pjesën e organizimit, mund të vendos edhe makarona, sheqerit, gjitha këto, dhe me thënë me rratë, pa i hequr nga qesja që mos të bëhet pjesa e bufes, ose pjesë e frigoriferit, ka shumë dëshmëri përdorimi. Pastaj, mora një uj, mora një qumë është të vogël, sepse dua që të bëjë waffles, plus edhe për kakao, mora 3 domate, sepse plus ishte kilja me 3.000 lek, plus nuk është mirë që ti hasht tani, se s'janë sezonet, por do hajgjiz, domate pa hajgjiz, nuk hajt. Mora ramen, bëm për herë të fundit dhe kishin dalë aqë të mira, sa i kam akoma atë shien edhe dua që të bëj prapë sot në darë. Edhe këto janë me pull, kjo të bëj me kofë shigjel beti, sepse bleva në market. Kjo ishte
Qesja e parë që të më keti lagjes edhe më kushtuan të gjërat, pak të organizuset, 5700 lek. Kemi edhe qesën tjetër. Është kjo çanta ime. Mora buk. Mora pjata. Nuk kam pjata të thella për gjell. Kisha dy me ishin në thyër dhe i holla poshtë. Nuk doja që të mbaja gjëra. Jo, Ruqi. Jo. Mos hip. Sa i nati vjen. Nuk doja të mbaja të thyëra, të ciflosura. Edhe mora këto, janë kështu pjata të thjeshta të barda, më pëlqyen për të hedhur gjell, ndoshta janë shumë të thella, vin pak si tas, po unë njerëz vdes për gjell dhe du e mbush 2 ose 3 herë pjatën gjithë. Mora baget, 800 lek, është pa pjekur, e ta pjekun. Mora spek të tymosur, është shumë mirë, krimë dës, fantastik. Kishin gjera këtu të më doja të frigoriferi mishit, që ndonjëherë kam ish, ndonjëherë nuk kam kose gjenë gjithmonë. Kishin gjetur këto të kofshës gjelit të detit, dhe janë kështu të prera, dhe kanë dhe këtë kockën. Edhe me ndova që t'i bëj ramen, sepse do t'i japi shije shumë të mirë lëngut edhe kocka. Nuk e kam bërë ndonjëherë, e kam gatuar me pul, por jo me gjelit detit. Mora ullim, berati, mora një kola italiane, është më e madhe se ato kanacet, kushton të 1700 lek, edhe mora zero, mora dhe portokale, sepse do bëjmë lëng me portokal, me limon, edhe me ginger, do nxjerë edhe shtrysën, që të ushqehemi sa më shumë detshëm dhe të krijojmë sa më shumë imunitet, do bëjmë ginger shots. Edhe të gjitha këto gjërat më kushtuan gati bashkë me perimin, bashkë me këto që bleva 6000 lek për shtëpim, vajte diku te 30000 lek. Okej, okay, se harxuam shumë, po i çoj në përvende edhe do nis që të bëj edhe pak drekën time. Unë sot e kam në 12 për të ngrënë se dje e lash në 8 fasting. Dhe ora është 12:01 qerek, do të thonë ka vajtur orari. Do gatuaj edhe do vendos edhe pak enët në përvende se janë tharë. Sistemojmë edhe këto. I should look for you in the stars above. I should cross the oceans for a glimpse of your love. But tonight my bed is a cold and empty space, in which I find no shelter from your haunting face. Ay, mi corazón, temor maldición. Ay, mi corazón, temor maldición. Temor maldición. Si që pa, qërava portokale, limon, ginger, edhe lava gjithashtu, sepse sa po më lorën nga kafeja, edhe shtrytësën time. Unë e kam shtrytëse profesionale, kemi bjerë para 15, po 15 vitesh, 12-13 vitesh, para se erësit të vinte në Tiranë, që këshu i bëm plot 13, më dhe dhe 15 vite, është Philips, është shumë e mirë, ma kam të rrugur dhe më përpara dhe po da theme dhe tani, edhe firmen, sepse më kam pjetër shumë goca dhe zonja, kur e tregova para një viti, ku e ke gjetur, sepse është shtrydhë se shumë e mirë. Edhe jo, do shtrydhim një kokor limon, një ginger, që kisha në frigorifer, edhe 5 kokra portokale. Të shishen që është për organizim, për makarona kështu, po këtu do ta hedhim lëngun, sepse se do dalim më shumë se kaq, sepse ka dhe ka pak, kam dhe kam, po nuk e di nga e kam.
organizusja ishte e thyer në fund edhe na rrodhi pak, por e kalova tek kjo shishja tjetër dhe do t'i vendos diçka një pjatë të vogël dhe ta vendos në frigorifer. Kjo që hëlla ginger është goxha e hidhur, por edhe një gotë thjesht me portokalle doli goxha e mirë. Por e rëndësishme është që ta kemi për imunitet. Ai vendosa gotën kështu bukur. Mirë fare, kjo këllongu reziston 2-3 ditë në frigorifer. Ka ime, s'ka gjë më të mirë se speca me gjizë. Mullin, qep njom normale, edhe domate. Më pëftë mirë. Hëngra dhe buk, ju lash pak për bateri, sepse ra bateria dhe tani do ju të regoj disa gjëra shumë të bukura që ka marrë tek Temu. Me zi po pres, pa hapim këtë, se kam shumë qef që t'ja hap rruqit, është për Harun. Këtë gjërat e Harus që ka marrë kanë qëlluar shumë të mira, se do mos ajo të dritarja, edhe pse nuk ka kemi vendosur Harus se ishte pema, edhe ka marruar se ka vendosur tavolinën e punës, por doja vendosen dhe më shkruajti një gocë që vendosja rruqit atë, se rruqi knaqej atë, dhe është mëse vërtet, duhet ja vendos shumë një poçkën. Edhe kjo është shumë e bukur, rruqi kishte tasat e vetë, por nuk e se kishe shumë qef që ta ante buka të, edhe unë tasa që kam pasur për të ngrën, ja kam vendosur Harus, se ato i kishe si inox, nuk i përqen të tapin të ujnë aty. Edhe, po ato tasat duken pak shëmtuar ato tasat, se jam për të, si jam për mace, mund do t'i hetë poshtë normale, se kam ngrën Haruja nuk mund t'i laje t'i përdor vetë. Por, për ose ta këtë gjënë, super të bukur, si tonë. Rruqi! Êshtë shumë në bukur, e keni të Temu. O, sa e bukur! E që të rije dhe kjo pak në lartësi, që dhe rruqi mos të ulli kokën shumë. Edhe vendosin këto tasat këtu, që kështu ta formojmë. Edhe të va të regosh, kërë e sa kjo! E më rruqa, e kam këtu, ndaj themë shumë. Dhe shikoni sa e bukur që duket. Ma super fëlqen, shkane? Sa cute, t'ja vendose të të koridori. Pas taj ka marrë këtë shtrylcen që është për lëngë. Dhe shta për smoothie, si s'peshe të bëj lëngë. Jo, edhe unë kam kisha dy, një jaqava mamit. Këtu duhet të jetë fishi karikimit. Kam dhe një tjetër që më ngelli mua dhe porosita një për të dashurin tim. Me qaj nuk kap, kjo që nga shumë buko që nga kështu e part. Edhe është 350 ml. Nuk e kam përdore, por duke shka cilësi shumë e mirë. Edhe mund të marrësh me vete në pun. Shkone, aja, kështu. Për të pjerë direkt të kjo, nuk ose ka ndonjë problem. Thjesht nuk hiqen nga pjesa e grirjes së frutave. Edhe, këtu ka edhe fishi, bëse që është fishi karikimi. Po, kjo, që është? Që mund t'jetë kjo njërës? Pse është kështu? Mos këtu. Shkoni si karikohet. Sa nice, me ndova se ishte me fish, është me magnet, edhe karikohet kështu. O, super bukur. Pa da një do këtë karikim kjo të ndezim? Ja, nuk paska. U, paska. Ja, kështu. Ok, do t'a përdor, do ju them, se për këto kam shumë qef që t'ju jap një review sa më të mirë. Që ishim tek i dashuri, kam porositur këtë, që as vetë nuk e ti qëfar është. Qërë është ke për të karikuar? Më duke që e në kufje. Shkona. Ta në kur të vija i, ta shikaj që fari ka marrë. O, janë kufje që nga njërez. Edhe janë kështu, po kutine pas kanë shumë të bukur. Edhe kufje. Ja, me bluetooth. A, sa cute edhe këtia, shpresoj që t'jenë të mirat, lësore. Shkone që, o, sa vukur. Shkone, dhe ishën shumë lirë. O, fataj. O, super durat kjo. Mos t'ja thejmë që e ka marrë këtu të Temu. Ti thejmë që ti pleva me lekë. Se për që ka.
pas kam vendosur mbrapsht edhe kështu. Që janë nga shumë e bukur. Pa pëlqen. Se nuk e di pse më duk si për në një gjatë e makina në kartone. Se i kam harruar se po bëj gati një muaj që i kam porositur. Por tregon ka sa është bateria për momentin dhe pas ka 93%. Tu ka edhe fishin që ta karikosh. Pëlqen, një ide shumë e bukur për durat. Ta e kam këto shishet shumë të bukura që ishim për Krishtlindjet, i kisha vendosur aty te Krafti. Madje më kishin pyetur disa goca në Instagram se ku i kisha marr. Merry Christmas, janë shumë të bukura, por unë edhe tani i kam vendosur te Krafti, por i kam kthyer nga ana tjetër. Nuk doja që ti vendosja poshtë tek zbukurimet e vitit të ri, sepse më pëlqyen shumë dhe dua t'i përdor gjatë gjithë vitit. Edhe mirë është që ti mbush me ndonjë gjë. Këtu mund vendos ndonjë lule, po mund të hedh dhe vaj. Më thonë, më jepni ndonjë ide apo thjesht për bukurinë këto. Mirë është t'i përdor, ja, edhe kjo. Kështu, por thashë po i kthej nga ana tjetër. Nuk ja tregova më përpara këto se ja kisha harruar që nuk ju ja kisha treguar. Edhe kur i pash tani thash, ja cute. Përdoren gjatë gjithë vitit. Tani, jeni gati që të shikoni gjën më të bukur në botë. Është shumë i famshëm, si në Instagram, si në Pinterest. Është filxhani, ja, me këto lulet. Jam punime me dorë. Edhe, ja, është super i bukur. Kishte motive të ndryshme. Unë zëva me këto lulet gjyrë blu. Duket shumë i bukur dhe punimi, që nuk është kështu si me valë. Shkone sa cute. Nuk është i drejt. Edhe ja, është kështu me lulka. Duket që është i pikturuar. Si jo duket. Për të pirë qajn. Unë nuk e se pirë shumë shpesh qaj, por do mundohem që të pi. Rekoja, shkone sa cute që është. Edhe është me çmim shumë shumë të mirë. Unë do valë linkun poshtë që të mund t'i vizitoni dhe pse jo të porosisni, plus kemi edhe një koll që e kam tek linku poshtë në qofse e shkarkoni nga linku që ju kam lënë unë në tek kutia plus edhe tek komentet, atëherë do të përfitoni disa para palas, $100 kupon. Plus mund që të bëni edhe pjesën e rrotës, pse jo të fitoni më shumë. Mora pastaj edhe këtë kutin që është për të futur priza treshe, për të futur modemin, për të futur të gjitha këto kabujt që ngjajnë shumë keq në shtëpi. Është shumë cute, më më shtyr pak nga mbrapa se më shtyr kur i solla nga Gjermania në Shqipëri. Po kështu te më i sjell me karton dhe i sjell shumë të izoluara. Hapet kështu dhe vendoset këtu. Do të asajoj e aty. I kam mbrapa televizorit, mos të duken keq. Ja, duken kështu. Dhe është shumë cute, është shumë bukur. Si jo duket juve. Edhe mama është tyre, prandaj nuk po e tregoj nga të gjitha anët, sepse nuk dua që ta shëmtoj. Kjo. Dhe e fundit fare, ka marrë edhe një qiri, pash këtë. Mendoj se ka edhe më të mirë, se këtu të temë qirinë kushtojnë pak, sepse jam dhe të punuar në dorë. Oh, pasë arom shumë shumë të mirë. Edhe mua në fak, më pëlqejmë shumë qërinë që janë në bazo, nuk është se i kanë shumë që e këta dhe qërinë, por e pash aty më pëlqejmë në qyra dhe thash, po e marë. Një qërinë nuk është shkur të e për, unë i kanë shumë shumë që e për, dhe kjo qenë ka shumë i lezeqëm. Ja, është këshu. Por, më të mirë ka aromë, se vërtet ka të këto me 1600 lek, të kë euro shop, të kë 1.3 euro, por nuk kanë aromë të mirë, kurse këj pas ka aromë fantastike, dhe të vendosë, ja, për vendosë këtu të kë doma dhe duket shumë bukur. Këto ishën gjitha gjërat që më ka marrë të këtemu, do kemi edhe një video tjetër ku do ju të regoj veshje, sepse më keni pyetur shumë që ose bëjmë veshje dhe temus, edhe unë isha shumë skeptike dhe thash të kë do bëjnë edhe një linka stile, një shport, vitëm e veshjet e temos, edhe mora godra gjëra, ma dje dy nga ato i kam veshur, dhe më besoni që ngella e shgënyër për mirë, dhe me thënë nuk ishin cilësi e dobet, ishte cilësi shumë e mirë. Unë kam provuar bijamkat, kam provuar edhe këto mbulesat e krevatit,
edhe janë shumë të mira materiali. Madje kam disa që kam marrë te Temu, disa i kam marrë në treg, dhe normale që ato të Temus janë shumë herë më të mira, edhe çmimi është më i lirë se ato që kam blerë në treg të medreseja. Normale, nuk e se i kam blerë në ndonjë vend, të medreseja i kam marrë, po i krahasoj. Dhe po them që, nuk po them që është pambuku më i mirë, edhe nuk besoj fare të jetë pambuk, por janë shumë të bukura dhe janë material shumë i mirë. Duke marrë parasysh edhe çmimin që po japim për t'i blerë. Se duke i krahasuar me çarçafin që ka marrë në Rroba Qepsi plus ka marrë edhe një tek Komodita Home, normale që tek Komodita Home janë më të mirë, por edhe çmimi ishte trafish më i lartë. Edhe fundit fare, në fakt e porositi dashurim se i ka shumë fiksim këto. Edhe unë thjesht i thash pas ka kështu si pastrus ajrësh, dhe i tha mere, nuk e se e pas, se po ta shikon këte, duket, do me them, po ta shikoni duket që është dyre këtë zgjedhja ime, e që kështu me vesh si mace. Nuk kam pasur asnjëherë psikjo për ajrin, ma dje nuk e di shumë mirë se si funksionon, apo dhe qëfar, apo dhe qëfar funksioni ka, më duhet që është për lagështin, kjeshe pash aty më duhet tash për marrë. Pas ka këto si filtra. Shkanja kështu. Si filtr në gjajmë për t'i ndëruar. Tani, kam edhe këto. Hajde ta montojmë tani që si a kam i tim pare. Pa këto duhet të vendohet të në kështu se shërit. Pas ka susta. Edhe njerës më sotalni me mua në qëpse po më shikoni në këto momente. Ka kutët kjo kështu. Si do ndizet kjo, si do punoj. Pas ka marrë të barë të pak, të mendova se kësha marrë roz. Këte nga në veshve. Okej, që nga e bukur këshumit në të në qafë. Pas ka një buton këtu, të ashtyp. Asë që s'po ndodhë. Ndodhë që? Ndizë në një që? Paska dhe një fish, po e ka fishin po e paska, ndoshta nuk është me bateri, po është direkt që duhet të karikosh. Të gjejmë të ne një, t'ja vendosur. Paska kështu së bëje, po i kite kompjutri edhe të ndezim ndoj qëfar kemi marrë. Qëfar duhet të bëj kjo? Ndoshta bënde drit. Gjithë këta rëmuj këtu dhe të ikim të kuzhina. Shim dhe rrullqin këtu madje. Kjo asë gjurë më nuk bërë, asë një gjë, tani nuk e di. Ashtë aty mire bukur, edhe tani por reguloj pak të rëmujen që bërë aktu të këdoma. Ca e ndryshova këtë pjesën e kornizës dhe mendoj sikur shkon më shumë kjo, e pash në Pinterest në një foto dhe thash po e si edhe këtë që kam lënë gjatë gjithë kësaj kohë tek dhomë. Dhe duket më bukur me pjesën e divanit. Dje ja marrë pak me regullimin e dollapit dhe të dhomës dhe nxora disa roba. Disa roba më kështë shkuetur një vajzë para dy muash më shkruajti prap, por nuk e kisha ndëruar pjesën e dollapit, edhe i thash që po t'i nxjerr disa rroba, ishte studente dhe normale që do ja asaj vajzës, pastaj pjesën tjetër do nxjerr edhe disa rroba normale me çmim ekonomik tek Lucky Moon Shop. Edhe gjeta këtë shalin në dollap që nuk e kisha idenë kur e kam bler. Këtu thot që është në Stradivarius. Edhe nuk besoj ta kem vendosur ndonjëherë. Vjet e kam marrë, më mbani mend ju kur e kam blerur, por shumë i rehatshëm, domethënë shumë i ngrohtë, edhe shumë i lehtë, nuk të rëndon, edhe më pëlqen dhe nuk nxjerr ka kështu push. Domethënë ka push, por nuk është se i bien. Kjo pjesa që të më bëj palltot. Super pisa, kam e pa të zezë dhe ajo, zotësa, sa e merë këtë pushin nga shaj edhe nuk e vesh do të me shalë. Por,
Këtë javë ka qenë goxha ftohtë, unë tani do dal tek balkoni, do ndej pak rrobat, se lava rrobat e bardha. Edhe do i ndejmë ato, plus dua të lexoj edhe disa faqe tek libri, dije tek libri që kam nisur ja ta marr. Ta marr, ta lë këtu që ta kujtoj. Ja për këtë librin e kam fjalën, Arsye dhe ndjenjë nga Jane Austen, edhe nuk kam lexuar shumë pak, ja kam vendosur këtu shënuesin. Dhe tek faqa 27, këtu e kam një ditë kam nisur që kam lexuar në pasdite. Dhe më vjen shumë natë me veten time që këtë kohë kam ngelur duke parë ato rilësat se normale, madje kam hapur edhe në televizor duke parë Big Brother. Nuk dua sepse kjo është pjesa që më mos e nisë që në fillim, sepse unë po e nisa një gjë e kam pastaj goxha të vështirë që të shkëputem. Dhe nuk doja, ishte një nga arsyet që unë i kisha vendosur vetes time, rea mos e shiko. Nuk dua ta shikoj, por ç'të bëj se e kam parë këto ditë, di Angela pa. Okej, se punova bëra kështu, por nuk filmova, nuk kisha, nuk më jep energji të mirë, plus këtë herë vetëm share. Edhe unë prandaj po e shikoj se ka sherë, se më vdes për një qikto, kur zije njerëzit. Kush nuk vdes? Ne shqiptarët, jo shqiptarët, të gjithë njerëzit këto gjëra kanë qef, por nuk më pëlqen se në fund të ditës pasi e lë telefonin, nuk kam një energji të mirë, nuk dua që të punoj me gjëra të tjera që i kam vendosur qëllimeve të stime, apo qoftë edhe më bëjnë mua të lumtur dhe më bëjnë që të ndihem mirë. Prandaj dua që të shkëputem dhe të paktën ta shikoj vetëm të martë dhe të shtunë, se jo për gjë, po në orën 9 deri në orën 12 nuk është se kam ndonjë gjë tjetër për të bërë, sepse zakonisht në orën 8:30 unë dorëzoj dhe pakot e mbires dhe aty e përfundoj punën, domethënë punën time. Në një ditë, rri vetëm qetësohem, arri në telefon, të shikoj një film. Po normal, më mirë është të shikosh një film, se mëson diçka. Po edhe, qik qefi në e ka ta shojim të ne, mos të bëjmë kot. Dhe fa nga pak një zgjëja, e rëndësishme është që mos të shikoj ato të Instagramit, po të martën dhe të shtunën e di që dhe shof. Kot, më zbëllafe kot, prëntime boshe. Edhe tani do ikë nxjerr pak rrobat në lavatriçe, siç e thash dhe ti ndej. Se është doja të lija këtë librin këtu, është goxha i lezetshëm, por nuk kisha marrë ndonjë informacion rreth këtij libri, lexova pak dhe thjesht tregon historinë e dy motrave. Edhe nuk është se ka ndonjë histori super të bukur dashuri, edhe unë kam pak qef historitë e dashurisë. Tani unë nuk e kam lexuar, se pak lexova atë përshkrimin hyra pak në Google. Po, krenari dhe para gjukime është shumë i bukur. Qohem tani. Learn to see the love in
Luqi. Tani do nis do përgatis ramen me këtë mishin që morëm që par në market. Edhe do ju tregoj pak recetën, se nuk ju kam treguar këto herët e fundit, po e njëjta është, po ndoshta kemi ndjekës të rinj, ose ndoshta e keni harruar se përgatitet, dhe realisht është pjata jone preferuar. Unë vdes për ramen, plus edhe dashurin, do më thëmë, që ose na pyes një kush është ushi një ndër pjatës tuaj ose preferuara, ramen është në list, është shumë e shishme, edhe tani nuk e di përveç makaronit, por çdo gjë tjetër është e shëndetshme. Edhe po vendos në zjarr për të zjerë gjithë pjesën e gjelit që kam, mund ta bëni me mish viçi, me mish pule, me mish dërri, me çfarë të doni. Do vendosim dhe dy karota me një qep të madhe, thjesht ta ndajmë një herë dhe ta vendosim sepse thjesht shijen do i marrim. Hamore. E shulur dhe ky tek karikeja. Këtu. Të paktën si ulëm mbi tavolinë.